E më mungu, vetëm Hashim Thaçi më mungon. Se kështu, familjen e kam krejt në rregull, për ajo mungon, i mungon Kosovës, jo veç mu, po i mungon krejt kombit shqiptar. Se t'ish kon Hashim Thaçi, këtë seni ishe shku pak ma ndryshe, mas pari sanksione s'kishëm, edhe mos me pas kon që Hashim Thaçi, sot baba kish du me thirrë në mediat Beogradit, Serbisë ose me folë serbisht, po falë tina, falë ideologjisë tina, mençurisë tina, sot kena media, folëm shqip, kem gjuhën shqipe, të vitet e 90 na kanë pa marrë serbët, veç gati kenë të asimilu populli jonë. Mirë. E këto s'pja din rëndësinë populli jonë që kenë të asimilu, kem pa shkolla, shkëshim se që në përpodrume, sot i kanë fakultetet, universitetet, vetëm që kjo egoizm um mundon. Ju faleminderoj përzemërsisht për mundësi dhe hapësirë që po na jepni për çdo ditë. Gjithmonë zotri Adem, faleminderit ty për kohën. Ju një vikend këndshëm. Edhe ne ty shumë, faleminderit shumë për telefonatën.